Vitin 2022 janë bo 21 vrasje. Në vitin 2023 janë bo 28 vrasje. Në vitin 2024 janë bo 14 vrasje. Do me thonë, për 3 vjet janë bo 53 vrasje. Ja kena nis mu shëndrum numra, bro, apo kupton? Prej vitit 2010 deri sot janë vra 57 gra, që i bjen për afërsisht 5 gra më të vra në vjet. Për para, janë konë të mangu pa në. A veten, u dit njëri për këjna murujt. Sot, nuk e din as për këjna murujt. I madhe i vogël janë me armë. Me një statistik tjetër, që e kom lezu, thot, 230.000 armë qarkullojnë në Kosovë pa leje, që i bjen për afërsisht çdo i shtati me koni armatëst. A po kupton? Do me thonë, na për një moje të pecit që e prejmë, na qesëm kallash. A po kupton? Do më për kranari.